E shtuna e parë e vitit 2015 ka hyrë me temperatura thuajse pranverore, të cilat pas disa ditë ngricash të forta kanë rikthyer gjallërinë e kalimtarëve në qytetin e Durrësit. Zona bregdetare e qytetit ka shërbyer kësaj here si një shëtitore ku frekuentimi i banorëve të qytetit, por edhe i turistëve të huaj ka qenë i kënaqshëm. Me temperatura që në mesditë arritën vlerën e 8 deri 9 gradëve Celsius, duket të paktën për fundjavën i harruam ngricat. Koha është mrekullueshme. Edhe Durrësi është i bekuar na për ne. Pse të mos e bëjmë xhiro? Bile datat 1-2 ka zbarkuar Tirana këtu, është mrekulli. Do të them drejtën këtu në Durrës 1 ditë, 2 ditë ishin pak sa të ftohta. Mund të thuash që të frikshme për ne për mos dal, po këto ditë të tjera ne kemi dalë rregullisht. Është mrekulli e vërtet Durrësi. E il mare molto bello, anche la spiaggia. Këtu është vërtet shumë bukur, dielli ngroh, ajri i pastër. Shpresojmë që Shqipëria të zhvillohet akoma më shumë, pasi ka të gjitha mundësitë. Edhe njerëzit janë shumë miqësorë dhe të dashur. Bellissimo in Albania. Speriamo che migliori col tempo. Këtu në Shqipëri, veçanërisht në Durrës, ka shumë ditë pazakonta. Për vit ri dëgjova urime nga njerëz të thjeshtë dhe politikanë. Zoti e bekov Shqipninë. Zoti e ka bekuar. Njeriu mos i vej kaz. Pas qytetores bregdetare Taulantia, zona e plazhit tradicional të Gjirit të Durrësit është ndërruar prej vitesh në një hapësirë të preferueshme për kalimtarët në kërkim të qetësisë dhe të ajrit të pastër.